Bashkimi ditën e sotme ka dhe një intervist mjaft ekskluzive me të pathona të cilat deri më tani ne nuk i kemi ditur. Disa nga pyetjet më pikante për Bashkimin pa dyshim që kanë qënë jeta e ti sentimentale dhe sigurisht jeta që Bashkimi bënte për para se ai të bëhe i famshëm. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ai ka treguar se në jetën e tij nuk ka patur asnjëherë një lidhje serioze, duke menduar kështu që edhe me Alvisën mund të jetë diçka kalimtare ose ajo mund të jetë e para në jetën e tij që mund të kenë diçka serioze. Ai ka treguar gjithashtu planet për një jetesë së bashku, se ku dëshirojnë ata të dy të jetojnë. Madje tregon dhe sakrificat që ai mund të bënte për hir të dashurisë, të linte Kosovën dhe Alvisa të linte Shqipërinë për të emigruar drejt Amerikës. Gjithashtu, Bashkimi tregon me të qeshura se në Kosovë ka shtëpinë e tij ku t'ka treguar përpara kamerave edhe dhomën e tij të përgatitur së bashku për Alvisën. Bashkimi tregon edhe për dëshirën e madhe që ka për të qenë pjesë e televizionit. Se sa do të arrihet kjo gjë, mbetet për të parë. Thank you.